Kanë kaluar kështu edhe këngët një pas një edhe në natë të fundit në Çelësin Muzikor në edicionin e 8. Ju kanë pëlqyer. Mua, megjithëse nuk më lejohet cila është kënga ime e preferuar, disa prej të cilave unë I kam piketuar dhe vërtet më pëlqejnë shumë. Do të kem mundësi të dëgjojnë në momentin që unë shkoj në shtëpinë time para kompjuterit. Besoj se këtë gjë do ta bëni edhe ju në kanalin zyrtar në YouTube dhe jo vetëm për të dëgjuar, ridëgjuar sa herë të doni në kanalin numër 1 në vend, pikërisht në Ziko TV. Ka qenë pikërisht kjo paradë e këngëtarëve me krijimtarinë e tyre muzikore. Cila është kënga më e bukur? Cilat janë këngët më të bukura. Këtë do ta zbulojmë në natën finale që do të vijë vetëm pas disa javëve. Votoni, klikoni, ridëgjoni sa herë të doni këngët. Falenderoj të gjithë ata që mundësojnë realizimin e këtij festivali edhe këtë vit. Faleminderit shumë Zikos dhe të gjithë ata që menduan që edhe unë mund të jem në këtë vit në këtë festival për ta moderuar. Po ne takohemi, deri atje do të kemi punë për të dëgjuar dhe ridëgjuar këngët pikërisht të këtij edicioni që nuk janë të pakta, nuk e besoj se mund të bëni përzgjedhjen më njëherë vetëm për një, por mund të jeni edhe ju në dyshim se cila është më e mira për të dëgjuar ato dhe për të vlerësuar ndoshta më shumë se një. Gjithsesi, për çdo gjë dhe për ta zbuluar këngën më të mirë, interpretuesin më të mirë, këngën më të vlerësuar e shumë e shumë çmime që do të vinë më duket sa diun aty nga mesi I muajit që vjen pikërisht në muajin maj. Faleminderit shumë butikut Stop për veshën time gjatë gjithë këtyre netrave. Faleminderit shumë Arta dhe Nagipi dhe faleminderit shumë në mënyrë të veçantë Nagipit për kurimin e veshjes sime. Gjithsesi falenderoj të gjithë ata që na kanë ndjekur, na kanë dhënë suportin, pasi suporti më I mirë jeni ju të nderuar të lishikues. Kaloni sa më mirë gjithmonë pranë në Ziko TV. Takimi radhës në natën finale në Çelësin Muzikor në edicionin e 8. Deri atëherë, bofshi qef dhe argëtoni me këngët e këtij festivali. Ciao.